Faleminderit që ritheksuat zbatimin e parimit të prezumimit pa fajsis në këtë procedura dhe dua të kujtoj që Zoti Veseli duhet të presupozohet apo të prezumohet i pa fajshëm për të gjitha akuzat dhe për të gjitha qëllimet kur të vazhdoj që është tja po kështu dhe duke Vijuar nga kjo gjukata, gjukata do të marri një parashtrim ose kërkes që Zoti Veseli të lirohet deri në pritjet të fillimit të gjukimit.